Përdallem o Perëndi sipas përdallimit tënd të madh dhe sipas dëmshurive të tua të shumta shuaj pa usin time. Lajm krej për pa usësime dhe pastron për mëkatin tim, se unë e njoh pa usin time dhe mëkati im është përpara me kurdoherë. Dhe ti vetëm mëkatova të keqja para te e bëra. Kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe i kthjell në gjykimin tënd. Se ja tek zura në pausi dhe në mëkat më lindi në naime. Se ja tek deshët të vërtetën pa treguar dhe të fshehët e ursisate mi tregove. Spërkat me i sop dhe do të pastrohem, lajm dhe do bëhem e bashkë se të bora. Bom të dëgjoj gëzime nga zlim gëzon e ishtrat dhe të pësuara. Kthej fytyrën tënde nga mëkatet e mia dhe shuaj gjithë pausitë e mia. Krijo zemër të pastër tek unë o Perëndi, dhe përdërit frymë të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos me i larë fytyrësate dhe mos e hiq prej meje shpirtin të ndëshenjtë. Jep ma prapë nga zlimin e shpëtimit tënd dhe forco me frymë sunduese. Do të mësoj të pa ligjve udhët e tua dhe të pa besët do të kthehen tek ti. Shpëton prej gjakrash o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim. Gjuha ime do të lavdroj me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, qelbuzët e mia dhe goja ime do të lëshit lavdin tënde. Se po të kishe dashur therrore do të kisha prur, por ty s'të pëlqejnë therrore me djegje të plotë. Therrore ndaj Perëndisë se shpirti dërmuar, zemra dërmuar për ulë Perëndia nuk do ta përbus. Bëj të mirë o Zot Sionit sipas mirëdashjes sate, dhe le të ndërtohen muret e Jerusalemit. Atëherë do të pëlqejnë therrore drejtësie, dhurata therrore me djegje të plotë. Atëherë do të cilën vitshëm në altarin tënd dhe më shirom o Perëndi. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Zoti do të më dëgjoja kur do t'i thërres. Zoti do të më dëgjoja kur do t'i thërres. Zoti do të më dëgjoja kur do t'i thërres. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Ndihma ime është prej Zotit që krijoi qiellin dhe unë. Me oratet e të vetan të shenjtë, o Zoti ynë Jesu Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona, amin. Mbrëmje të qetë dhe zemra të gëzuara, amin.